إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبع هداه إلى يوم الدين ثم أما بعد أيها المسلمون الحاضرون يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب فلندريمة ينطر الله جل شأنه Zotin ton, falenderojmë për ti ndihim dhe falje kërkojmë, atë njëri të cilin e drejton Zotin, askush nuk mundet të humbas, a njëri që humbet rrugën dhe vetën e ti, askush tjetër përveç Zotin, nuk mundet të drejtoj, dëshmojmë dhe vërtetojmë, se nuk ka Zot tjetër që meriton të adhurohet me të drejt, përveç Allahu Gjellesha Enhu Nja dhe i pashonq, dëshmojmë dhe vërtetojmë se Muhammedi paqja dhe bekimet e Zotin qofshin gjithmonë me të, është robi i Zotit dhe është i dërguari i tij i fundit. Nderuar besimtar dhe besimtare vëllezër dhe motra, Allahu xhalla shanuhu thot në Kur'anin famlart, e të thon ty o Muhammed ata që kanë mohuar, nuk je i dërguar. Thuaj ju atyre, më mjafton mua Allahu dëshmitar mes meje dhe mes jush dhe më mjaftojnë ata që kanë dituri prej tharve të librit. Lezër dhe motra besimtar dhe besimtare, edhe pse Zoti i gjithësisë është ai që i krijoi njerëzit, edhe pse ai është e vërteta absolute që nuk ka nevojë për argument, ai përsëri ju sjell argumenta njerëzve, sepse vetë ai ju dha mendje dhe Zoti që ju dha mendje njerëzve ju a respekton këtë mendje. Edhe pse profetët e Zotit kanë qenë njerëzit më të pastër, kanë qenë njerëzit që kanë ftuar vetëm për mirë. Kanë qenë njerëzit më të sinqertë që asnjëherë s'kan gënjur, edhe ata i kanë mbështetur Zotin me fakte, me argumenta dhe mrekulli në mënyrë që të qetësohen besimtarët e tyre e të reflektojnë mohuesit e tyre. Çdo profeti që ka dërguar Zoti i gjithësisë janë dhënë mrekulli, dhe këto mrekulli kanë qenë të përshtatshme me mendjet e njerëzve dhe kohën që kanë jetuar këta njerëz. Kështu Zoti i dha Sulejmanit alayhi salam pushtet të madh, që se ka patur dhe s'ka për ta patur asnjëri mbi shpinën e kësaj toke, dhe i dha erën e cila ishte nën urdhrat e tij. Pse? Sepse populli në të cilin jetonte Sulejmani alayhi salam ishin të mahnitur nga pushteti. I dha Zoti Musait alayhi salam shkopin që kthehej në gjarpër, dorën që dilte e bardhë, i dha mundësi që të kaloi mes për mes detit, sepse populli ku jetonte Musaj a.s. ishin të mahnitur nga magjia, i dha Isait a.s. aftësinë për të shëruar verbrin, lebrozën e për të gjallur të vdekurit, sepse populli ku jetonte Isai a.s. ishin të mahnitur e të magjepsur nga mjekësia, i dha Muhammedit sallallahu a.s. mrekulli të ngjashme me këto, dhe një më të madhe se sa të gjitha këto, i dha fjalën Kur'anin famlart, sepse populli ku jetonte Muhammedi a.s. dhe gjithë njerëzimi që do të vinte pas tij, do të jenë të mrekulluar e të magjepsur nga fjala, poezia dhe oratoria. Kundështarët e Islamit, vëllezër dhe motra, janë të zgjuar. Jo të gjithë ata që shajnë pejgamberin a.s. të duken kundështarë, ata dalin haptazi, nuk ka nevojë edhe t'i luftosh, ka disa kundërshtar që janë më të zgjuar, kur godasin në themele, që t'i lëkundin themelet nga baza, godasin në profecinë e Muhammedit a.s. Ata thonë, Muhammedi a.s. ishte buri zgjuar, ishte njëri i menqur, lider politik, reformator që rregulloi gjithë gatishullin arab, por këtu vendosin pik në fund fjalisë, nuk shkojnë më andej. Ata duan të thonë, ishte njëri i madh, por nuk ishte profeti i Zotit, se nuk kishte mrekulli. Prandaj, njohja e mrekullive
të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, bën të mundur zgjerimin e krahërorit, shton krenarin e çdo muslimani dhe rrit besimin tek Zoti dhe tek i dërguari i tij sallallahu alaihi wasallam. Sa të jetë kjo jetë, sa më shumë argumenta ka njeriu për mrekullitë e Muhammedit alaihi salam, aq më i fort, aq më fisnik dhe krenar do të jetë muslimani. Do të mundohem në këtë hutbe, aq sa lejon koha, të përmend 3-4 nga mrekullitë e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, duke shpresuar që të zbutet më shumë zemra jonë, të shtohet më shumë besimi ynë dhe të kemi krenarin dhe kënaqësinë që jemi ndjekës të këtij njeriu që kurrë sa gënjer dhe gjua e tij ka thënë vetëm të vërtetën. Mrekullitë e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam ishin vepra, ishin gjeste që ai i bori përpara syve të shokëve të tij. Ata i panë me sy, ata i transmetuan me gojë dhe gjithë historia i ka shkruar e transmetohen të sakta sot e kësaj dite. Në betejën apo në ngjarën e Hudejbijës ishin afërsisht 1400-1500 musliman në krah profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Erdhi dikush dhe i tha profetit Zotit, nuk kemi asnjë pikë ujë, as për të pirë, as për të marrë abdes, as për një veprim. Profeti alayhi salam pyeti se si ka mundësi, i tha ishte një burim i vogël, por u konsumua dhe ka ngelur aq sa nuk mbush një gotë. Profeti alayhi salam pyeti shokut, kujt i ka ngelur qop dhe pak ujë? Tha dikush, mua më ka ngelur pak ujë, o profeti Zotit. Atëherë mori kësasi ujë profeti alayhi salam, e futi në gojën e tij, ta bismillah, e nxori dhe e hodhi në atë burim, u shtua ujë, u mbush gjithë burimi, erdhën një nga një, 1500 musliman, morën abdes, pin ujë, mbushën gjithë enët e tyre, e kur u pyet transmetuesi i këtij hadithi, i kësaj ngjarje, sa vet ishi? Ta ishim 1500, po të kishin qenë dhe 100.000, do të mjaftonte. Shtimi ujit dhe dalja ujit në përgishtat e pejgamberit a.s. ka qenë nga mrekullit që kanë parë shokët e ti dhe kanë transmituar brez pas brezi. Në betejën e Hendekut, kur 3.000 musliman të pangrën, të friksuar e të trembur, ishë rrethuar nga 10.000 jo musliman, në betejën kur dhrojë profeti a.s. të hapet një kanal i madh, një Hendek, të kësa sahabeve ju doli për para një shkëmb që s'mund të thyenin, shkuan dhe i thanë o profeti Zotit, s'kemi me fuqi, nuk e thyem do të shkëm, ta malini mua, zbritin të cilësin e kanalit, mori vetë që kishin, ta bismillah, Allahu Akbar, sa që shkuan e shkëndia për këti shkëmbi, këtu, Jabir ibn Abdillah, pas e ju ngritë roba, pejgamberit a.s. ju zbulua barku, pa që mbi barku, vetë profeti Zotit, kishë lidhur një gurë, se kishin 3 ditë pa ngrënë, u prek shumë për kësaj, shkoj të këbashort e ati dhe i tha, a kemi diçka për të ngranë, se kam parë pejgamberin a.s. me gur të lidhur mbi bark, tha, vetëm në qovë se therim, a qingjën e vogël, se ishe sa një pulë, gjë tjetër nuk kemi, tha, boje që farë të keshë, atëhera jo i tha, thirë profetin a.s. dhe maksimumi 3-4 veta, se nuk ka ushim për të tjerët, shkoj dhe i tha në vesh, Jabir ibn Abdillah profetit, bashortja ime ka bërë diçka, ka gatuar diçka, merë maksimumi 3-4 veta, nga këtë duash dhe e të hamë në shpinë time. Por, pejgamberi a.s. thiri, o ansar, o muhajgjir, o ushtarët e Hendekut, dhe arriti zorit e 3.000 ushtarë, e janë se Jabir ibn Abdillah ju kaftuar për ushqim, kur dëgjoj këtë thirje, Jabrit ju dridhën këmbët, ta ndoshta profeti a.s. nuk kuptoj që farit thashë, dhe shkoj dhe i tha gruas, ne u tërpruam sot, po vjen gjithë ushtria pejgamberit a.s. Por ajo grua besimtare dhe e zgjuar, tha a e sëqarove profetin e Zotit, tha i thash, si që më the ti, tha atëherë, lere sa je di më mirë se që farë thot. Profetja a.s. që i urdhër, të grua e Jabir ibn Abdillah, të mos e nxjerrin ushqimin nga ena, as brumin aty ku boj gati, mos e nxjerrin derisa të vinte vetë ai, erdhi, fryu tek ena me ushqim dhe tha bismillah, fryu tek e vendi ku bëhej brumi dhe tha bismillah, tha tani ti nxjerr brumin, tha grua se Jabir ibn Abdillah, e unë nxjerr ushqimin, mi futni sahabët e mi 10 nga 10, u futën 10 nga 10, sa mbaruan 3.000 ushtarë, të gjithë hëngrën dhe u ngopën,
edhe në fund tha Gjabri ibn Abdillah, mas u largua gjithë ushtria, betohem në Zot, se ai ushqim që kish gatuar gruaja ime ishte i njëjti i paprekur. Kjo është bereqeti, kjo është mrekullia e Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, që se ka transmetuar një person, por ka parë me sy, janë ngopur banqet 3000 personave nga sahabët e pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Për mrekullive të profetit ton sallallahu alaihi wasallam është se ati i flisnin sendet e janë koheshin kafshët, teksa rrinë të një ditë me shokët e ti, erdhë një plumbë e ullë në kokë, duke se po i thoshte diçka, qeshën, u çuditën shokët e pejgamberit alayhis salam, një plumb që ulet mbi kokën e një njeriu nuk lëviz, por profeti i Zotit i tha atyre, a e dini se çfarë po më thotë ky plumb? Po më thotë se dikush prej jush i ka prishur folen dhe i ka marrë zogjt, ktheheni fëmijët kësaj nane. Kush ja mori zogjt asaj? U ngrit dikush dhe tha, unë bëra shaka dhe ja mora, o profeti i Zotit. Ktheje, tha, nëse tremni nënën në fëmijët e saj, kur ja quen fëmijët në fole, ajo fluturoi dhe u ngrit e gëzuar. Prej mrekullive të Muhamedi sallallahu alaihi wasallam se është se ju ankua një deve, të cilën sa hyri me një kopësht, ajo sa pa profetin alaihi wasallam, i shkuan sytë lot edhe ushtri për tokë, derisa e qetësoi profeti alaihi wasallam, tha kush është i Zoti kësaj deveje, erdhi dikush dhe tha unë jam i Zoti i saj, o profeti i Zotit. Tha kjo mu ankua, se e ke lodhur shumë, dhe si ke ngrënë, si ke dhënë as për të ngrënë, as për të pirë. Je treguar i padrejt ndaj saj, mos bëj padrejtësi ndaj saj. Ju ankua krijesa e Zotit, ajo që ne i themi kafsh, po është një prej krijesave të Zotit, ati që është më i dashuri i Zotit, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kur ishte në Medine, në fillimet, në vitet e para, profeti alaihi salam, falej dhe mban të hyjë ben xhamin e tij, nuk kishte mimber, por mbështetej mbi trungën e një palme. Një grua nga ansarët u ngrit dhe tha, o profeti i Zotit, e kam djalin tim marangoz, ati them ti bëja tre shkallë që të shohin edhe burrat edhe gratë. Patjetër, tha profeti alaihi salam, hyjë ben tjetër edhe në tre shkallët e mimberit, por gjatë hutbes një zë i çuditshëm u dëgjuan në xhami, dikush po rënkonte si ti ishte fëmijë, edhe askush nga njerëzit po rënkonte, por atë zë e kuptoi vetë profeti alayhis salam, zbriti shkallët e mimberit, shkoi tek trungu i palmës e shtrëngoi fort ato në kraharor derisa u qetësua, tha ky trung palme u mërzit që se vendos më dorën përmbi të, kishte qejf që të mkishte gjithmonë pranë vetes. Një transmetim tjetër tha nuk u qetësua derisa i thash do të ringjall Zoti bashkë me mua në xhennet. Ky ishte pejgamberi alayhis salam, ky ishte ai i vërteti, këto ishin mrekullitë e të madhit profet Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Prej mrekullive të profetit ton është se ai ka njoftuar për gjëra të fshehta që si kishin dëgjuar njerëzit, si kishin parë me sy, ka edhe magjistar dhe parashikues që flasin, por thon një të vërtet 99 gënjeshtra. Ndërsa i tregon të me detajet më të vogla, qëfar kishtë ndodhur dhe qëfar të të ndodhur. Kur muslimanët shkua në një betejë mjaftë bështirë, në betejën e Mu'tas, thua se ishin 3000 musliman, 200000 nga ushtria romake. Në atë betejë pati shumë viktima nga muslimanët. Viktimat kryesore ishin komandantët e ushtrisë muslimane, teksa ishin 1000 kilometra largë, ushtarët, profeti alayhis salam, hypin mimber me lot në sy, tha, flamurin e muslimanve e mori në dorë Zejdi, derisa ra dëshmor. Pastaj tha, flamurin e muslimanve e mori në dorë Jafer ibn Abi Talib, derisa ra dëshmor. Pastaj tha, flamurin e muslimanve e mori në dorë Abdullah ibn Rawaha, derisa ra dëshmor. Pastaj flamurin e mori në dorë një nga shpatat e Zotit, derisa Zoti i dha rrugdalje. Tregoj, teksa ishte në Medine, me mijëra kilometra largë, çfarë po i ndodhte në ato momente ushtrisë së muslimanëve, vetë tregonte edhe veçante për dhimbjen që kishte në shpirt për shokët e tij, pastaj tha, shkoni dhe gatuani ushqim për familjet e këtyre shahidëve që ua përmenda emrat. Shkuan javë, derisa erdhi lajmi i ushtrisë, u tregua njim-një se kush kishte vdekur, me atë rënditje që kishte folur, kishte treguar vetë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kur i shkoi letra Kisras,
mbreti të persve, letra e pejgamberit alayhiselam, ai umërzit u revoltua, tha një beduin guxon të më shkruaj mua letër e ta vendos emrin e tij përpara emrit tim, i qoj fjalë guvernatorit të tij në Yemen se kishte nën sundim Yemenin, guvernatori quhej Badhan, tha mi qo dy persona, vetëm dy njerëz, ma sill në kokën e këtij beduinit që guxon të më shkruaj mua në këtë formë. Badhan i qoj dy persona, burra të shëndetshëm, fuqishëm, që s'kishin metra, por i kishin mustaqe të gjata, shkuan në Medinë serbes, e thanë, ku është Muhammedi, ky që pretendon se është profeti Zotit, i thanë, ky është Muhammedi a.s. Tha, bohu gati se të kërkon Zotë yn, i thoshin Zotë Kisras, kërkon kokën tante, nëse vjen me ne, do të ndërmjetëson që mos të të brazi, por nëse nuk vjen, do të marim me zorë. Busqesh i pejgamberi a.s. nuk rëvoltua për këtyre fjalëve, ta kush që ka urdhëruar të zjasni ka shumë mustaqet, i thanë, Zotë në ka urdhëruar. Tha, Zotë im ka urdhëruar të mbaj mekra të shkurtoj mustaqet, pas e tha, unë do të vi me ju, por prisni dhe rinesë, shkoni pushoni sonte. Shkuan, pushuan, erdhen të nesëmen, ju tha profeti a.s. shkoni tani, se Zotë im e vrau Zotin tuaj mbram. Ata u mahnitën, nuk dinin çfarë flisnin, ta shkoni tregoni guvernatorit tuaj se Zoti i tij është vrarë mram. Çfarë kishte ndodhur? Djali i mbretit pers gjatë natës kishte vrarë djatin e tij për t'i marrë pushtetin. Shkuan dhe treguan mbretit i Yemenit, gjithë popullit të Yemenit se kështu tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. U desh një muaj të vinte lajmi, kur erdhi lajmi, erdhi me detaje se si djali kishte vrarë djatin e tij në filan natë, që kishte të reguar Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Por profeti i tha këtyre dy njerëzve, në qofë se Badhani pranon dhe bëhet musliman, unë do t'a leja të prapë mbret mbi banorët e Yemenit. Badhani u bë musliman, gjithë banorët e Yemenit hynë në islam, me një lajm, me një mrekulli të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Vëllezër dhe motra, ky profeti i Zotit, ky njeri i madh, ky njoftoi se do të vi koha kur do të çlirohet Konstantinopolja, Stambolli sotëm, edhe kjo gjë u realizua. Ky profet sallallahu alaihi wasallam tha do të vi koha ku feja ime do të shkojë te kampet e Kisras dhe Cezarit, dhe kjo gjë u realizua. Tha do vi koha, edhe pse ishte shumë e çuditshme në kohë, ku njerëzit do të garojnë njëri me tjetrin duke ndërtuar ndërtesa kush e kush e zgjat më shumë. Do të vi koha kur do të konsumohet në masë alkoli, kur do të përhapet imoraliteti, kur do të shkurtohet koha, kur do të rritet vrasja, kur do të lulëzoj kamata. Këto i shohim, i dëgjojmë dhe jetojmë çdo ditë në jetën tonë. Ky profet i Zotit, me të njëjtën gjuhë, ka treguar për shumë e shumë detaje që ne sot nuk i njohim, por me siguri ka për t'i parë njerëzimi derisa të vijë dita e kiametit. Prandaj unë lut Zotin bashkë me ju, që Zotit na i mbush zemrat tona me besim, na shtoj besimin, krenarin, që jemi ndjekës të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ati njeriu që s'ka gënyer asnjëherë, prej gojës ti nuk ka dalë asgjë tjetër veçse e vërteta që ka qenë profeti i Zotit dhe në të botë, dhe inshallah ka për qenë prisi ynë në xhenetet e Zotit në botën tjetër. Allahumma amin, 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 alhamdulillahi rabbil alamin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala Sayyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, thumma emma ba'd. Lezër dhe motra, besimtarë dhe besimtare, mrekullia ma madhe, që la pas Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, e që ka për të mbetur, edhe mas dhekis e ti, dhekis atit kjo jetë, nuk ishin të gjitha këto që përmenda, por është diçka shumë ma madhe. Është fjala e Zotit, Kurani, fam lartë, është ky Kurani i cili sfidoi arabët orator dhe poet në kohën e tij, ky Kurani që mahniti dhe vazhdon të mahnis të gjithë dietarët sa të jenë kjo jetë, ky Kurani që i paraprin njerëzimit deri në ditën e Kiametit. Ky Kurani ka 114 sure, ka mbi 6000 ajete, ka mbi 82000 fjalë, ka mbi 600000 gërma. Si të gjithë librat tjerë, por ky Kurani është mrekullues, është i mahnitshëm, është mrekulli në poezinë, në prozën dhe rimën e tij. Është mrekulli në kuptimet e tij që janë pafundme, dhe sa të jetë jeta do të dalin kuptime të reja. Ky me Kur'an është mrekulli në logjikën që përdor, në ligjet që ka sqaruar, në historinë që ka folur me detaje,
po shmrekulli në gjërat e panjohura që kanë ndodhur në të kaluarën, në të tashmen, apo në të ardhmen. Ky është mrekullia më e madhe që la pas Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Mrekulli që e mban në dorë, e prek, e shijon çdo ditë, çdo musliman, qoftë i madh apo i vogël, sa të jetë kjo jetë, ky ka por të ekzistuar, se kështu ka caktuar Zoti, një mrekulli e cila nuk do të zhbohet me kalimin e kohës, se ka marrë garanci nga vetë Zoti i gjithësisë, inna nahnu nazzalna dhikra, wa inna lahu lahafidhun, ne zbritëm Kur'anin, thotë Zoti, e ne do të ruajmë atë. Ky është mrekullia më e madhe. Duhet jemi krenar që kemi këtë mrekulli, pasojmë këtë libër, që është libri i Zotit, i transmetuar nga goja profetit Zotit sallallahu alaihi wasallam, libri i cili ka përqenë gjithmonë superior dhe do të jenë superior dhe ata që kanë për ta ndjekur edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër. Prandaj edhe një herë bashkë me ju e lutem Zotin të qetësoj zemrat tona me besim. Na shtoj besimin tek Zoti i gjithësisë, tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Na bëj fisnike krenar se ndjekim një Zot që është e vërtetë absolute, një profet që është me të vërtetë i fundit të profetëve të Zotit, ai që asnjëherë s'ka binjer, ka thënë vetëm vërtetën dhe fjalët e tij kanë dalin dhe ka përndal të gjitha përfundimisht sa të jetë kjo jetë. Zoti na bëf pasues të tij në këtë botë, na marr shpirtin në besimin e tij kur na vjen vdekja dhe na ringjall bashkë me të, si dhe në flamurin e tij në botën tjetër. Allahumma amin, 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 alhamdulillahi rabbil alamin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد في الاولين وصل على محمد في الاخرين وصل على محمد في الملأ الاعلى الى يوم الدين اللهم اعز الاسلام وانصر المسلمين اللهم اعز الاسلام وانصر المسلمين اللهم اعز الاسلام وانصر المسلمين اللهم امين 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 والحمد لله رب العالمين اللهم نبرنوف تجيره واخر السلام